të tre zotrinë që janë këtu e dinë shumë mirë cilat janë protokollet e mosbindjes civile. Ato që janë, ato do diskutojmë më gjatë për datën 7, zotja Bileka, çfarë prodhon ky aksion që e ka rinisur Partia Demokratike për opozitën dhe vimsin, ndoshta deri në zgjedhje? Nuk e dim, të nuk e bashkoj dot se çfarë prodhon, por mendoj që aksioni nuk është i plot. Pse mendoj që është i plot? Sepse po flasim për institucionet, për mosnjohjen e institucioneve, për një mosbindje që nuk është thaj civile, se është partijako civile, për partijake dhe tani, civile s'ka akoma. Shpresojmë të bëhet dhe civile. Uroj, përse në qëse nuk populli, në qëse publiku nuk reagon, nuk besoj se do mjaftoj mosbindje partijake dhe mbështetjeve të PD-s, për të arritur deri te objektivat që ka opozita. Se ju keni nuhatjen që mund të mbetet në hollin të militantesë mosbindja civile e SHN-s? Nuk kam nuhatje, por ato që kemi parë më parë ka rezultuar që nuk ka mjaftuar kjo protestat e PD-s dhe çfarë kanë bërë aktivistët e PD-s. Por vetëm merrem vetëm me PD-n sot, me që kemi zotin Noka. Në qoftë se kemi mosbindje civile, mosbindje fillon nga Partia Demokratike që nuk e njeh spakun. Dhe ku nuk e njeh spakun, nuk çon pa dinë spak. Për deputetët e PS-s. Nuk shkon ankohë është spak për çfarë ndodh që të kanë manipuluar dhe të kanë kërcënuar. Zotë Noka thot nuk është kjo objektiv. Sepse të bësh to legitimon spaku. Jo. Po kanë rrugë tjetër, zotja Bilekaj, përveç se denoncimet e tyre t'i adresojnë në rrugë formale në spak. O të bësh opozit në brenda institucioneve ose jashtë institucioneve. Ose nuk e njohin. Ose i bojkoton institucionet, veglat e Ramës, ose se mund të çfarë pret nga veglat e Ramës, do nënë Ramën. Ky do të ishte radikalizëm i plot. Pse e çon ti spaket i Ramën kur e di që janë në Ramën? Po komunikimi institucional, zoti Noka. Jo, them unë pse çon. Mosbindja civile për ju them do të zbres në terren në të gjitha format e saj. Por ne këtë pyetje e kanë bërë shpesh gazetarët, pse ne e çojmë në spak denoncimet? Ta them unë. Sot është skapi partisë. Por nesër nuk do jenë ushtarët e partisë kapse shtetë do të ketë shqiptare dhe pas 5 vjetës, 10 vjetës. Ne duhet lëmë gjurëmët tona për shtetin e së drejtës dhe për shtetin ligjorë. Ne duhet bëjmë çdo denoncim. Do t'i çojmë atje edhe për t'i vërtetuar shqiptare që këta janë, ja ku janë, janë ushtarë politikë. Po kuptojnë, a jeni, a jeni një spaku apo se njëri? Ta diskutojmë, e kemi thënë, spaku për ne është organizatë kriminale. Por ne do t'i çojmë aty ke institucioni ku ti jeni depozituar se nesër do të ketë organizatë drejtësore. Nesër po. Nesër do të ketë. Dhe çfarë është? Jo, pritëm zonjë, unë jo sqarova. Aty